Ju përshëndes të dashur miq, të dashur shikues, ndjekës të rregullt. Edi Rama u shpreh ditë më parë se asnjë lek për bashkitë që nëse do të fitohen nga opozita. Nuk ka lek. Se o me mua ose të humbur, ose rrugëve. Dhe çfarë bëri Erjon Veliaj dhe zonja Balluku? Rikonfirmuan. Pikërisht këtë gjë. Madje Erjon Veliaj vazhdon me retorikën e Tim Boshe, pse nuk e bën bashkia Shkodrës? Atëherë kur zoti Velia ka marrë 260 milion euro nga shteti, pra nga qeveria. Dhe bashkia Shkodrës ka marrë zero, se nuk do e di Rama. Se ata janë demokratë, janë shumë të këqij demokratët. Nuk do të japim lek. Zot i japim punë, zot i japim asgjë. Me ne jeni të mirë. Ju që zdoni rrugëve. Pra, mund të thoshë zotit Veliaj, po mi më tash i dakord. Nëse ti mendon se e ka gabim Belindi, provoje ti një javë bashkinë e Tiranës me autobusat falas. Mos i paguaj të dreq incenatorësh. Se nuk bëjnë asi punë, nuk ka. Dhe kështu, tregojmë pra qytetarëve shqiptarë që e shikoni se kini jenë Belindi? Ja. Autobuset falas, u zbrazën, nuk hypën më njeri. Nuk dunë shqiptarët falas. Kështu, rrafshojnë gjitha mua betet. Mësaroni shqiptarët, asë një lek për votuat demokracinë lirin. Vetëm komunizmin partinë e Sërbisë. Këtë mësaroni, ju shqiptarët punoni për Sërbët. Ata janë të mirë. Nësa zonja Gërvalla, i akuzon mes New Yorkut da t'iqin Shqipe dhe Sërbisha dhe Englisht je vrasës mesa neve pu themi e duham shumë gjan 22 her marveshje tak, tak, tak. Open Balkan 3 shtete ka Balkani nuk ka e di Rama kështu shqiptar po votua për lirin demokracin s'keni as i lek, s'keni as i buk kështu ka thënë zoti Rama. Miropafshim të gjithë të mirat.